të përgëthelurat e dielli dimëror kanë çelur dhe i jeshojnë mrekullisht. Janë të parat lule pemësh që me pamjen dhe aromën madhështore sinjalizojnë se nuk kanë mbetur edhe shumë dimër. Lulet e mimozës janë nga më të dashurat e shqiptarve, por jo vetëm. Kulturat të ndryshme anë mban globit i vlerësojnë mimozat si ndër lulet më shprekse. Mimoza është nga lulet më të dashura dhe simbolike të gjinisë femërore. Në fillim të shekullit të 20 në Angli, vajzat vendosnin një degëz mimoze në jakën e xhaketës ose e kapnin në flok për të dhënë mesazhin e një femre të lirë dhe të pavarur. Fiset vendase amerikane e kishin traditë që meshkujt i dhuronin një degëz mimoze të zgjedhurës së zemrës. Ndaj nuk është as pak rastësi që mimoza u bë sinonim i vajzave dhe grave, delikatesës dhe fuqisë femërore. Ngjyrat e mimozës plot jetë dhe ngazëllim janë domethënie e veçantë e festës së gruas dhe janë kuptim plot. Dhuroja në një femre si vlerësim për çdo të mirë që vjen prej saj. Mimoza është një pemë që është importuar në Europë në fillim të shekullit të 19 nga Australia. Në Shqipëri ajo ka gjetur klimën ideale për rritje dhe zhvillim. Ajo është lulja që thyen zymtësinë gjatë të dimrit për të sjellë gëzimin e pranverës. Në Shqipëri mimoza rritet spontanisht në barvendin, sidomos në treva me klimë më të butë, pasi mimoza nuk e duron dot gjatë ngritjes dhe të ftohtin. Ndaj çelulet magjike të verdha që merrezet e para të diellit.